Pema e vitit të ri, dekorimi i pemës të vitit të ri edhe të shtëpisë po vazhdon, e se si që thashë, më mori shumë ditë, se edhe punoja edhe me punë të shtëpisë nuk arria që të meresha aq shumë kohë sa doja unë me të, edhe ndaja u vonova që ta përfundoja. Juve video do t'i shikoni shumë e vonesë, që po i shikoni tani, se nuk i kisha arritur që ti prisja të rregulloja, ndaja edhe nuk i pata të moment, po nejse, po i shikoni tani. Edhe më të shumtët nga juve e bëjnë dekorin e shtëpisë këto ditë, do me thënë në fillim të dhjetorit. Neve e bëmë në fillim të nëntorit, po si shikoni, tani arrita që ti postoj videot, po s'ka gjë, më mirë vonë se sa kur, si i thonë. Si shikoni, vendosa të gjitha këto gjethet njërën tjetrën tek pema, lartë nuk vendosa yll ose gjë të tillë, po vendosa këta arushët e vegjël që më pëlqejnë me këto gjethet e gjata. E prisni për pjesën e fundit.